Shkuas të nderuar, mirë mbrëma, ky është edicion i orës 23 në televizionin publik. Për 8 antarët e bordit të RTK-s të shkarkuar dje nga deputetet e mazhorancës, sot ka reaguar ambasada amerikane në Prishtinë. Në komunikat thuhet se kosovarët meritojnë llogaridhënie dhe se shkarkimet duhet të jenë të bazuara në dëshmi transparente. Për këtë çështje ka pasur reagime edhe nga ekspertë të medias. Ambasada Amerikane në Prishtinë ka reaguar pas shkarkimit të bordit të radio-televizionit të Kosovës. Me zë kritik, ambasada SBA se ka quajtur të nëzituar dhe të një anshëm vendimin e djeshëm të kuvendit. Derisa kosovarit meritojnë llogaridhënie, shkarkimet duhet të jenë të bazuara në dëshmi transparente, ashtu si që emrimet duhet të bazohen në merit, thuhet në reagimin e ambasadës. Tutje thuhet se shkarkimet e nxituara të njëanshme dëmtojnë institucionet publike dhe nuk trajtojnë problemet strukturore. Derisa ka përfunduar duke thënë se reformat efektive afatgjata kërkojnë një qasje të qëllimshme, metodike, duke i lënë interesat e Kosovës të paret dhe politikën partijake. Lidhur me shkarkimin e bordit të RTK-s, ka reaguar edhe ish-kryetari i bordit Raman Paçarizi. Sipas Paçarizit, shkarkimi i tillë i bordit të RTK-s është pothuajse i barabartë me shkarkimin e Këshillit Kombëtar të cilësisë pak vite më parë. Edhe profesori Muhamet Mavraj pas shkarkimit të bordit të RTK-s ka thënë se duket që qëllimi i këtij vendimi është vendosja e njerëzve një partiak. Problemi duket që është thjesht reinstalimi ose vendosja e njerëzve partiak. Këta janë të shumë partive, por këta që po emërohen po janë kryesisht një partiak homogjen. Prandaj kjo është disi të ftohtë kur shet në perspektivë çka po duhen me bë. Piheqin 3-4 partive, 5-6 partive dhe i vendosin një partije. Qa do të bëjsh me ta? Te vetëm përgjithsin po e merë. Kuvendi i Kosovës dje ka shkarkuar 8 antarët e bordit të radio-televizionit publik të Kosovës me 64 vota pro. Kryeministri vendit Albin Kurti gjatë fjalës së tij në panelin e diskutimit me temë Evropa Juglindore, rritja e bashkëpunimit dhe solidaritetit të mbajtur në Greqi, kërkojnë nga shteti grek që t'u bashkohet vendeve që e ka njohur shtetësinë e Kosovës. Në këtë panel, Kurti lavdroi punën e ekzekutivit për menaxhimin e pandemisë, luftën kundër korrupsionit dhe reformat në drejtësi. Kreu i ekzekutivit Albin Kurti para panelistëve në Greqi tha se menaxhimi i suksesshëm i pandemisë, reformat në drejtësi e lufta kundër krimit e korrupsionit janë disa nga të arriturat e qeverisë që ai drejton. E pra nuk do të tolerohet askund korrupsioni, pra diçka të cilën ne jemi duke zbatuar në praktik. Ne do të vazhdojmë me procesin e vettingut, diçka që do të rregulloj pra në mënyrë aktive procesin e prokurorimit dhe do të bëj eficiente drejtësinë. Kryeministri Kurti me këtë rast ka kërkuar njohjen e shtetësisë së Kosovës nga shteti grek, duke shtuar se njohja e Kosovës dhe përfshirja e rajonit në Bashkimin Evropian është rruga e duhur drejt paqes. Dhe unë pres që sa më parë dhe Greqia t'ju bashkohet vendeve që do të na njohin. Pra mos harrojmë që janë 22 vendet nga 27 të cilat e njohin Republikën e Kosovës për antarë bashkimit Evropian dhe 26 vende nga 30 e NATO-s. Mendoj se njohja e vendit tonë, bashkëpunimi në rajon, përfshirja e ti sa më shpejt që është e mundur në bashkimin Evropian është rruga e drejt për të ecur përpara drejt një paqe, stabiliteti dhe sigurie. Në panel ku ishin edhe kryeministri i Shqipërisë Edi Rama, kryeministri i Maqedonisë së Veriut Zoran Zaev, ish-presidentja e Kroacisë Kolinda Grabar-Kitarović, presidentja e Rrjetit për Reformë në Greqi Diktrio dhe ish-komisionerja evropiane për punësim dhe çështje sociale Ana Dimantopoulo dhe deputeti i Parlamentit Helen dhe ish-ministri i Punëve të Jashtme të Greqisë George Kotrugalos, kryeministri Kurti foli edhe për bashkëpunimin rajonal dhe integrimin ekonomik të Ballkanit Perëndimor. Gjatë qëndrimit të tij në Greqi, kryeministri Albin Kurti u takua edhe me kryeshefin ekzekutiv të Komitetit Amerikano-Hebraik David Harris. Bashkë diskutuan mbi mundësitë e bashkëpunimit të komunitetit shqiptar dhe hebraik në botë, e sidomos në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe për mënyrat dhe praktikat e mira të organizimit të morgatës në tërheqjen e investimeve nga jashtë. Kryeministri Kurti foli për vendimet dhe planet e qeverisë për përfshirjen sa më të madhe të mërgatës në zhvillimin ekonomik edhe krijimin e vendeve të reja të punës. Ai tha se brenda 100 ditëve të qeverisë tashmë janë marrë disa vendime shumë të rëndësishme në këtë drejtim.
sigur se ai për fillimin e emetimit të boneve të diasporës dhe miratimit të projektligjit për gjykatën komerciale, që të dy këto vendime në shërbim të nxitjes e investimeve të bashkëdhetarëve në vend. Tifozët e futbolit plisat në përmjet një peticioni që po nënshkruajnë qytetarët po kërkojnë që në Prishtinë të vendoset shtatorja heroi të kombit Adem Jashari. Ata kanë dhënë edhe opsionet e tyre se ku mund të vendoset kjo shtatore. Por kohë më parë, familia Jashari bashkë me komunën e Drenasit kishin kërkuar komunës e Prishtinës një hapësirë për vendosjen e kësaj shtatore. Komuna e Prishtinës e kishte caktuar lokacionin, por ende është e paqartë pse kjo shtatore nuk u vendos. Ndjekim kronikën e gazetares Trina Zuka. Përgatitjet për peticion i filluan. E më njëherë pas kësaj, tifozët e futbolit plisat vendosën pankartat me mbishkrimin BAC Prishtina të pret. Krejt ky peticion filloi për shkak të mungesës e një shtatori të legendarit Adem Jashari në kryeqytet. Andaj, plisat kërkojnë vendosjen e një shtatoreje. Peticioni është për vendosjen e shtatorës së Adem Jasharit në Prishtinë. Peticionin kanë organizuar plisat nga Prishtina, tifozria. Ne si plisa kemi shprehur gatishmërinë për vendosjen e një shtatorje të Adem Jasharit në Prishtinë, e cila i mungon tash e 22 vite. Plisat kanë tri opsione për vendosjen e shtatorës. I pari është tek sheshi i kuvendit komunal, i dyti përballë heroinave dhe tek parkingu nën toksor afër katedralës. Të moshuar e të ri shprehen interesim për të nënshkruar. Shtatori Adem Jasharit është mëse domosdoshme që të jetë në qytetin e Prishtinës, sepse është një hero i cili ka bërë shumë për qëllimin e vendit. Një figurë si Adem Jasharit meriton të jetë në qytetin e Prishtinës. Propozim vendimi për caktimin e lokacionit për vendosjen e... E në vitin 2019, në kuvendin komunal me kërkesë të familjes Jashari dhe kryetarit të Drenasit, Ramiz Ladrovci, ishte votuar për lokacionin e shtatorës së Adem Jasharit në Prishtinë, lokacion ky i cili është afër shtatorës së Ibrahim Rugovës e Skënderbeut. Komuna e Prishtinës për të kënë kishte thënë se detyrën si komunë për vendosjen e lokacionit e kishin përmbushur. Ndërsa, Fondacioni Besa, i cili në mënyrë vullnetare kishte dalë për financim të kësaj shtatore, thonë se sot e asaj dite nuk kanë marrë informacion nga familja nëse pajtohen me lokacionin, andaj edhe nuk kanë vepruar. Ne, Fondacioni Besa, jemi të gatshëm të japim një kontribuimin e kësaj përmendurje për realizimin e këtij projekti, por ne pamë miratimin e familjes Jashari, sa i përket lokacionit edhe projektit, ne nuk mundemi me kontribu në realizimin e këti projekti. RTK ka provuar të flasë dhe me familjarët Jashari, por ata nuk janë përgjigjur. Ka ateruar sot në mesdit në aeroportin ndërkombëtar të Kuksit, Zajet Flatra të Veriut, aeroplani i parë nga Zyriu i Zvicrës me 67 pasagjerë. Ky aeroport do të jetë në shërbim të gjithë pasagjerëve nga mbar treva shqiptare, por edhe do të ndihmojë në zhvillimin e ekonomisë dhe turizmit në Kosovë dhe Shqipëri, tha ministri i Shqipërisë Blendi Klosi. Një aeroplan nga Zyriu ka ateruar për herë të parë në aeroportin ndërkombëtar të Kuksit. Ky është fluturimi i parë zyrtar nga kompania ajrore zviceriane Helvetic Airlines, që nga hapja zyrtare 67 pasagjer kanë mbritur në Kukës rreth mesditës. Si është kjo udhëtimi? Aeroporti i Kukësit? Me emocione, fluturimi i mirë, pritja shumë e mirë, ju uroj suksese të mbrojtë. Shumë bukur, shumë mirë, sovjet, kushtet mira, me që jetë mbore mirë. Në ceremoninë zyrtare të fluturimit të parë, ministri i Turizmit Blendi Klosi tha se aeroporti Kuksit Zajet Flatra të Veriut është një vepër e madhe, e cila do t'ju shërbejë shumë të gjithë trevave shqiptare. Do të shërbejë një kohësi shqiptarëve të dy anëve të kufirit, por po ashtu edhe ata shqiptarë dhe Malit Zi, të cilët tashmë do të kenë një port hyrëse nga qielli shumë më afër destinacioneve të tyre. Ky aeroport do të ndihmojë në zhvillimin e turizmit dhe ekonomisë në të dy anët e kufirit, than kryetari i komunës së Prizrenit Mytaj Askuka dhe kryetari i bashkisë Kukës Safet Gjici. Prizreni ka një aeroport edhe më afër se aeroportin e Prishtinës Adem Jashari. Edhe kjo është shumë e rëndësishme në aspektin e zhvillimit të turizmit. Ne synojmë që turizmin të zhvillojmë bashkërisht.
sekretari bashkisë Kuçit, do të falenderoj Hamas e gjithë ata që një kohë rekord kanë mundur hapjen e këtij aeroporti të dytë ndërkombëtar të Shqipërisë, që në fakt do ndikoi shumë në zhvillimin ekonomik, jo vetëm qarkut Kuçit, por të Shqipërisë. Aeroplani parë në aeroportin e Kuksit ul me 18 prill, ndërsa kryeministri Edi Rama e konsideroi si portën e dytë të qiellit të Shqipërisë për fluturimet komerciale. Nesër nis regjistrimi aplikimeve për të gjithë votuesit që jetojnë jashtë vendit e që kanë interes të votojnë në zgjedhjet e 17 tetorit të këtij viti. Edhe kjo mbledhje e KQZ-s nuk shkoi pa përplasje në mes të anëtarëve të KQZ-s. Në vazhdim një lajm nga Lugina, nënkryetari i Bujanosës Shqipëri Musliu është ftuar nga Ministria Punëve të Brendshme e Serbisë që të paraqitet në organet e policisë në Bujanos. Sipas tij, kjo ftesë ndërlidhet me provokimin që është bërë në konsul të Bujanosit, ku tek varri i dëshmorit të kombit Fatmir Ibishi ishte vendosur një flamur i Serbisë dhe ishte hequr flamuri kombëtar. Musliu ka thënë se do t'i përgjigjet ftesës, por që nuk do të ndërroj qëndrim, duke thënë se vendosja flamurit të Serbisë në atë lokacion paraqet një provokim për komunitetin. Vazhdojmë tutje, kryetari i Kuvendit të Kosovës Gjauko Njufsa priti në takim ambasadori norvegjes Jens Erik Grøndahl, me qëras në nënshkrua një memorandum mirëkuptimi me qëllim të avancimit të projektit Zhvillimi i Shërbimit Ligjor Informativ. Qëllimi i këtij projekti, financuesi të cilit është Ministria Jashtme Norvegjeze, është fuqizimi dhe promovimi i transparencës dhe efikasitetit të Kuvendit të Republikës së Kosovës, si dhe institucioneve tjera shtetërore të sundimit të ligjit në Kosovë. Kryetari i Gjykatës së Apelit Hasan Shalja ka mbajtur konferencë për medje në përfundim të mandatit. Ai ka thënë se gjatë vitit 2021 kanë arritur të zgjidhin mbi 7800 lëndë, përderisa është ankuar për numrin e vogël të gjyqtarëve në apel. Gjykata Supreme ka konstatuar se 23 prindër nga Kamenica që nuk e respektuan vendimin e komunës së Kamenicës për reformën në arsim kanë kryer kundërvajtje. Drejtoria Komunale Arsimit në Kamenicë më 11 shkurt 2020 kishte iniciuar procedurë kundërvajtëse ndaj 23 prindërve nga fshatrat e Kamenicës që nuk ju bindën vendimit të kryetarit Qendron Kastrati për t'i dërguar fëmijët në shkollat e përcaktuara nga komuna. Lidhur me këtë çështje, Gjykata e Gjilanit më 26 shkurt 2021 kishte marrë akt vendim për pezullim të procedurës kundërvajtëse që ishte iniciuar ndaj prindërve. Në 6 muajt e parë të vitit, administrata tatimore e Kosovës ka arritur të hyrat e saj për 34.4% në krahasim me periudhën e njëjtë të vitit të kaluar. Drejtori ATK-s Ilir Murtezaj tha në një konferencë se pavarësisht sfidave që i kanë pasur në përmbajtje me pandeminë, kanë arritur që të realizojnë objektivat e synuara. Pavarësisht përballjes me pandeminë COVID-19 në gjysmën e parë të këtij viti, administrata tatimore e Kosovës ka arritur të hyrat e saj për 34.4%. Drejtori i ATK-s Ilir Murtezaj në një konferencë për media tha se periudha janar qershor ishte më e vështira dhe me sfida të mëdha. ATK-ja ka arritur një rekord, themi, me realizimin e objektive saj, që është në të plani bazuar në ligjin e buxhetit të fillim vitit, duke arritur se të i kaloi rrëth 18% raport me planin dhe si dhe të i kaloi të hyra të realizuar raport me vitin 2020 për rrëth 74.3 milion euro. Vitin 2021, për ju njënarë që shorë 2021, kemi realizuar të hyra të atimore 290.3 milion euro, si dhe kontributën pensionale 100 milion ose 1.4 milion euro. Si pas Murtezajt, pandemia ka bërë që shumë biznese të deklarojnë ATK punëtorët që ishin të paregjistruar. Vitin 2020, pam se si rezultati pandemis, kur u paraqet nevoja që të mbështeten bizneset, u identifikuan një numër i madh i të punësuarve të cilët kishin qenë duke punuar, mirëpo të cilët nuk kishin qenë të formalizuar. Dhe si rezultati
pak ose par, pak ose emergjente fiskale, është arritur që dikon mbi 15.000 të punësuar të formalizohen. I pari i ATK-s tha se në gjysmën e vitit janë paguar rrëth 22.4 milion euro borqe, derisa i kanë falur rrëth 8 milion të tjera. Që nga dita e martë, ku në vend është duke o aplikuar dhënja e vaksinës e llojit AstraZeneca, ka rënë interesimi i qytetarëve për të vaksinuar. Mirë po, profesionistët shëndetësor bëjnë të ditur se vaksina është e sigurt. Infektologu Sali Ahmeti tha për RTK-n se vetmja armë kundër virusit COVID-19 është vaksinimi masiv i popullatës. Në të kundërtën, ai thotë se vendi mund të përballet me një val tjetër të shpërthimit të virusit. Ndërkohë, Ministria e Shëndetësisë përmes një shkrese për medie inkurajon qytetarët që të aplikojnë për vaksinim. Sipas njoftimit që nga java e ardhshme, qytetarët do të kenë mundësi të përcaktohen për llojin e vaksinës. Ditët e fundit ka rënë dukshëm interesimi i qytetarëve për të vaksinuar. Në veçanti ata kanë refuzuar të marrin vaksinën AstraZeneca. Nga ana tjetër, infektologu Sali Ahmeti thotë se vaksina në fjalë dhe të tjerat janë të sigurta. Janë dy zgjedhje: ose të vaksinohen e mos të marrin smundin, ose të presin dhe të infektohen me variantet e mundshme të virusit me COVID. Infektologu Ahmeti thot se infektet ansore të mundshme të vaksinave janë normale. Ai shpreh shqetësimin e tij se në rast të mos vaksinimit, në vjesht problem do të jetë përballja me virusin COVID-19. Duhet të kalojë një periudhë, spaku 3 deri në 4 javë përderisa personi që ka marrë vaksinën të jetë i mbrojtur. Kështu që duhet bëhet vaksinimi sa më i shpejt, në mënyrë që ne të kalojmë këtë periudhën kohore të nevojshme për me kriju imunitet, që në mënyrë që kur gjithë parametrat epidemiologjik po sugjerojnë që ne vjesht mund të përballemi me raste të COVID-19. Megjithatë, të premtën në qendrën e vaksinimit në Prishtinë pati edhe disa qytetarë që morën dozën e parë të vaksinës AstraZeneca, e të cilët thanë se po ndihen mirë. Dhe duhet morë gjithë se jëveq, une, mi morë, mi kryrë këto, mos me nëra, me pështuë, mos me vdekë. Ndërkohë, thirrje për të vaksinuar ka bërë edhe kreu i komunës së Gjilanit, Lutfi Haziri. Ai ftoi qytetarët të mos besojnë në teori konspirative. Edhe Ministri i Infrastrukturës, Libur Naliu, derisa ka njoftuar se është vaksinuar, tha se vaksinat janë të sigurta. Si pas infektologut Ahmeti, aktualisht klinika infektive është shumë e qetë. Në këtë klinik janë duke u trajtuar 13 pacientë të prekur me COVID-19. Shkues të nderuar, këtu po e përfundojmë këtë edicion informativ. Ju falenderojmë që na ndoqët natën e mirë.